Normal, tamam puna tash me çti ty këtu edhe i masi i lëndum drejt për dentistit i ardh. Ama, qështë që përthu? Që të thonë kjo, se këtu e kena morë në Fushkosovë të vlera sport. Kjo full. Dhe tha sem puna e re me të snak në një kongë. Qështë më në kne? Falindroj vlera sport Fushkosovë, muni me blekë si sene, ma mirë, i kësha preferu ketë grove shqiptore. Më sim shani burav. Blene ka një qësi? Eme, rahat. Ka dyja o blejnë burat, vishë më smisil atë nëve. E, një strofë, një qka dush, një qka se e veri kogja i lezeqem edhe ka ka qenë, dikurat e më thëshin, atë e më verë me na folë, një qka se si kampion e karatës anë e këni, këtë si të dirke, knëjke. Qka dush, be? Që bendin ku e ki këtu? Ajde, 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 ajde. A një... Një ge, a? Mundet një ge, po. Një ge që atë i një takse, ma. Një balot. A e di sa shumë të dua, a e din, a e din. Pa ti jetën nuk e dua, a e din. A e di sa shumë të dua, a e di, a e di. Pa ti jetën nuk e dua, a e di, a e di. Unë të falë as demrën, ti më falë e shpirti. Do të dua zemra ime, deri sa të shjeta ime. Do të dua zemra ime, deri sa të shjeta ime. Da-da, oh Robertie Ra-da-di-da, da-da, sa-i bukurie Bukurie! Bravo! A e vrejtë që s'ki të zënë pikru zvetë asë ti me të knue? Ja! E këne kjero pjetët? Ja, që në një? Se honë atë fore, i këtë? O, zemrë. Basë... E verë? Që në s'ti me knu, po... Kërë akumis me kërë, as karatës ka egzistur. Basë, ja gjemë.